Këshilli i Ministrave ka miratuar masat e paketës së dytë rezistencës sociale që lidhen me ndihmën ekonomike. Vendimet prekin në rreth 64 mijë qytetarë, të cilët sipas kategorive do të përfitojnë nga 10% rritje deri në dyfishim të mbështetjes financiare. Nga data 1 tetor, rritet me 10% masa e pagesës ndihmës ekonomike për të gjitha familjet të cilat janë përfituese pra nga programi asistencës sociale. Dyfishojmë masën e pagesës për familjet të cilat kanë dy fëmijë dhe janë pjesë pra e ndihmës ekonomike, gratë kryefamiliare. Kemi vendosur të dyfishojmë gjithashtu pagesën e ndihmës ekonomike për të moshuarit të cilët janë pa pension pleqëria. Për të verbrit dhe personat me aftësi të kufizuar, do të rritet masa e mbështetjes për kompensimin e energjisë elektrike. Në lidhje me mbështetjen për energjinë elektrike, për personat me aftësi të kufizuar para dhe tetraplegjike, dhe gjithashtu dhe për personat e verbër të kategorisë parë, kjo masë mbështetje shkon nga 2.000 lekë të reja, që është aktualisht në 3.000 lekë të reja, ndërsa përsa i përket personave të cilët kanë status të verbit të kategorisë dytë, nga 1.400 lekë të reja që është sot shkon në 2.400 lekë. Personave me aftësi të kufizuar gjithashtu do të indeksohet dhe mbështetja mujore me 7.5%. Nga ky vendim përfitojnë rreth 90.000 persona.